I can attack one do njerë dhe keni ndjerë në lidhje të menjëhershme me ta. Ndoshta keni thënë edhe në shakaj si për se ju duket sikur keni një jetë që njëne. Mbasi kjo është e vërtet. Subscribe channelin tëm që të informohen me lajme dhe fakte interesante shqip. Ndjeni një lidhje të menjëhershme pozitive. Takon një të panjohur totalisht dhe më njëherë krijoni një raport pozitiv me të. Dijeni plotësisht të qetë me këtë person dhe mund të flisni me urtë të tëra për gjithçka. Kuptoheni me njëri tjetrin shumë shpejt dhe ndjeni se jeni njohur prej kohësh. Keni një reagim të më njëherë shumë negativ. Në skajnë e kundër të spektrit, ju mund të ndjeni një mos pëlqim të qastit për dikë që sa po ka keni takuar. Nëse nuk keni ndonjë arsye të dukshme për të. Ndoshta, diçka negative ka ndodhur mes jush në një jetë tjetër. Megjithatë, kjo s'do të thotë që ju nuk duhet t'i njeni tani. Madje, mund të mendoni dhe si një mundësi për të zgjedhur keqkuptimet e shkuara. Dikush që mezi e njeni, ju ndihmon pa ndonjë arsye të dukshme dhe anasjelltash. Dikush ju ndihmon në një farë mënyre dhe me diçka fare të thjeshtë dhe nuk kërkon asgjë në këmbim. Ose në të kundërtën, ju ndjeni një nevojë të jashtëzakonshme për të ndihmuar dikë që mezi e njeni. Ky mund të jetë çdo kush, një bashkëpunëtor, mësues ose dikur që ju ofron diçka në momentin që keni nevojë. Ka një lidhje telepatike me jush. A ju ka ndodhur dikoj që në jetën tuaj që ju e kuptoni atë shumë, sa të dini se çfarë do të ndodhë para se ta thonë dhe anasjelltas? Shpirtat që ndajnë një gjatësi priren të kenë një lidhje më të thellë, se sa shpirtat që thjesht po ndërveprojnë për herë të parë ose të dytë. Marrëdhënia është jetë shkurtër, por intenzive. Një marrëdhënie mund të jetë e vëmshme, konfuze gjatë jetës aktuale, por ndoshta është pikërisht ajo që i duhet dy shpirtave për të zgjidhur një përvojë nga e kaluara.